Udhërëfyesi Islam Emrët dhe cilësit e Allahut El Esmau u e Sifat e të uhidit është edhe besimi në emrët dhe atributet e Zotit, ku besimtari duhet të besoj se Allahut i takoj në emrët më të bukur e më të plot dhe se a është cilësuar me atributet e larta që i përkasin madhështisë të ti. Nga gjdoj mërtimi Allahut, duhet përfitojmë një cicësi, si pas kuptimit edhe veprimit që e emri, ndërsa cilësit janë më shumë, sepse shumica e cilësive të regojnë veprime dhe nuk mund të përfitojmë emrat të përveqem nga gjdo cilësi. Njëri ju nuk mund të emërtoj edhe cilësoj Allah në asti vesh ati atribute nga anë e vetë. Për duhet të emërtoj ashtu si që ka emërtuar dhe cilësuar vetë Allahu vetën e ti, ose si që nga ka të reguar për të i dërguar i ti, Muhammedi a.s. A i është Allahu, i vetmi, i përjeqmi, kryuesi, formuesi, shpikësi i pashembult, i plotë fuqishmi, më dështori, i lartësuari, më i madhi, i gjithdishmi, i urti, sunduesi, mbikqyresi, gjykuesi, i drejti, dhuruesi, falësi, mëshiruesi, bujari, bamirsi, ndimuesi, udhëzuesi, i buti, i durueshmi, i lavdishmi. Këto emra dhe të tjera të përmendura në kuran si dhe cilësit hynore që dalin nga emrat e bukur të Allahut, apo gjendet në tekset e shëriatit, muslimani besone dhe pohon të gjitha sa janë, pa muhuar as hemër e as cilësi nuk ja shtrëmbëron dhe as nuk ja ndryshon do më thanjen. Êshtë i bindur plotësisht në to dhe s'ka kur dyshimi në kuptimin e tyre. Gjithashtu muslimani duhet të besoj në emrët edhe cilësit e Allahut, pa përshkruar dhe pa përkufizuar nga anë e ti, se si janë ata, në njërën, formën, trajten e tyre, sepse askush nuk e di për Allahun më shumë se që ka treguar veta i për veten e ti. Allahu është i përkryer dhe i pastër nga të gjithë mangësit. Ai dëgjon, shikon, flet, vepron me cilësitë e tij të plota, jo siç dëgjojmë, shikojmë, flasim edhe veprojmë krijesat. Nuk u përngjan as pak atyre, dhe asnjë një prej krijesave nuk bën dot gjë të ngjashme me veprat e tij. Madje çdo punë e çdo vepër e krijesave nuk mund të ndodh nëse nuk do Zoti plot fuqishëm. Ndërsa Allahu bën çdo dojë, Kur të doj dhe si të doj, nuk pyet njeri, nuk i merë leja as kujtë dhe nuk është përgjegjës për azjë. A i shte, është dhe do tjetë gjithmonë, a filin me pambarim, është i gjale nuk vdes vdeskur, nuk është i lindur dhe as këndë ska lindur, por është gjë që existonë në gjësi e kryoj me dijen e dhe urtësin e ti të pak u fishme. Nuk ka nevoj për as këndë dhe për azjë, ndërsa kryesat ka nevoj për të në gjdo qaste në gjdo moment. A i është kryuës pa nevoj dhe furnizon këtë doj. I furnizon kryesat në të njëtën ko, si pas masës së caktuar nga veta i. A ti i përket gjithka që gjendet në qeje dhe në tokë. Nuk e kap dremitja e as e kaplon gjumi. A i di gjithka që ka ndodhur dhe gjithka që do të ndodhë. Allah është i plot fuqishëm dhe gjdo gjë para ti është e dobet. A i është sundu e si i vërtet dhe vepron me kryesat si të dëshiroj. Ja je pushtetin kuj të doj dhe ja merë kuj të doj. Lertëson këtë doj dhe poshtë këtë doj. Gjdoj mirë është në dorën e ti. Qfar do Allahu bëhet edhe qfar nuk do a i, nuk bëhet. Kur vendos për ditë mjafton të thotë bëhu dhe ajo bëhet. Gjdo kryesja ka caktuar kur do lindë, si do rojë e si do jetojë. Askush nuk mund të kthejmë mbrapështë caktimin e ti dhe së mund kush të ndryshoj gjykimin apo të dalë mbi urdhrin e ti. Allahu është aji që e përmban gjithsin e nuk përfshjet në të, por që ndronë mbi të gjithë gjithkrijesat mbi arshin e ti. A ju dhezon këtë dojt në rrugën e drejtë, humbë dhe sprovon këtë dojt me drejtsin e vetë. Allahu gjykon me gjykimin e ti suprem dhe shpërblen e dënon njerëzit si pas punëve dhe askujt nuk i bëm pa drejtësi. A e di më së mirin numër në atyre që do të hynë në gjenet dhe të atyre që do të futë në zjarë njëherë të vetme dhe këti numëri as i shtohet edhe as i paksohet. Allah do të shfaqet besimtarve ditë në gjykimit me pamin e ti të bukur që do të mahnit gjdo shikues. Kështu pra, Zoti të madhëruar i përkasin emrat më të bukur dhe cilësit e plota, dhe a i vepron si pas dëshqires dhe vullnetit të ti. Askush nuk është i barabart me të, a i është i pak rahasueshëm edhe nuk ka gjeqi për njana ti. Aloj madhëruar në kuran thot, asgjë nuk i shëmbullen a ti, a i dëgjon dhe i shetë të gjitha. Esh shura një mbëdhjet. Andaj mos krasoni as një ma Allahun, në të vërtetë. Allahu di, ndërsa ju nuk dini. Enal 74. Allahu ti përkasin në emrat më të bukur, andaj thire një të, lutju një ati me to dhe largoni nga ata që shtërëmbërojnë emrat e ti. El Araf, 180. Pëtje, qëfar do me thë një ka besimi të emrat e dhe cilësit e Allahut, cili është dalimi mes emrave dhe cilësive të Allahut, nga i përfitojnë emrat dhe cilësit e Allahut, si duhet i besojmë emrat dhe cilësit e Allahut, përmend disa prej emrave të Allahut, përmend disa cilësit e Allahut dhe dhe prime me to, që fardalimi ka me cilësive të Allahut dhe cilësive të Allahut.